standet. Përse ka përgjisa pak me dëgjim, unë doa me ndëgju të pytjen tua, është pësoj që të kemë bërë. Të dhe mirë të më lejo që ti falenderoj të gjitha mediat edhe ti lus gjithmonë për mirë kuptimin që kanë ndaj komisionit ton parlamentar, me që të gjitha mediat e komisionit ton për shkak të sensitivitetit të natyrës e çështjeve që ne i trajtojmë në komision, bledhen marrën me dy të mbyllura. Unë dua t'i falenderoj mediat për raportimet korrekte ndaj punës e komisionit dhe institucionit të AKI-s. Sa i përket pyetjes tuaj se si unë si deputet dhe tani ndaras nga pozicioni i kryetarës, por si një deputet e Kuvendit Kosovës, por ndoshta dhe opozitës, unë mund të them se nuk është më as fshehtësi e as ndo një rrisi që lista sërbe që nga themelimi i saj është themeluar për të qenë një instrument i Beogradit për tendencat për ta destabilizu Kosovën. Ajo çfarë dua të them unë është që ne nuk guxojmë në asnjë formë dhe në asnjë rrethon të bim prej e provokimeve që na vijnë qoftë nga lista sërbe qoftë nga Beogradi direkt. Ne nuk guxojmë si shtet, e aq më tepër qeveria Republikës së Kosovës duhet të evitoj sa më shumë deklaratat populiste elektorale në këtë moment. Kosova sot më shumë se kur ka nevojë për një unitet politik, sot më shumë se kur ka nevojë për rikonfirmim të miqësisë tonë dhe bashkëpunimit tonë dhe shtetënor me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Bashkimin Evropian. Dhe ne nuk guxojmë që për teket tona personale, për teket tona politike, të kujdo qofshin ato, që ta kthejmë Kosovën mrapa në vite. Çdo eskalim i mundshëm i situatës atje, çdo akt i dhunës atje, Kosovën mund ta kthej mrapa në të gjitha proceset. Dhe Kosova nuk ja ka bosh këtë as Kurtit, as Albulena Haxhiut, as Ganimet e Musiut dhe as kujt tjetër që për interesa partijake politike ne ta destabilizojnë vendin. Prandaj e ri përsëris, sot më shumë se kur na duhet që të jemi unik, të jemi konkret, të jemi pragmatik. Albin Kurti duhet ta lëmë njëon egon e tij. Tjetë pragmatik në veprime, tjetë i qartë, tjetë një strateg, ma shumë se sa një lider populist i cili në çdo prononcim ti kalkulon me votat e shtërtarëve të Republikës së Kosovës. Sot nuk ka nevojë që me video mesazhe e me statuse në Facebook të trajtohet çështja veriu, sepse po të zgjidhej problemi veriu të Kosovës me statuse në Facebook, me video të publikuara kundër spektrit opozitar, sot nuk do të ishim në gjendjen që jemi. Problemi i veriu të Mitrovicës nuk ka lindë sot. Problemi i veriu të Mitrovicës është një proces i cili e ka përcjell çdo qeveri të këtij vendi, prandaj ky duhet ta vazhdoj procesin aty ku ka mbetur. Pa u ndalë në populizëm dhe pa ofenduar qoftë miqësinë tonë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë me Bashkimin Evropian e mbi gjitha edhe me opozitën, sepse mbi gjitha neve na duhet unitet politik vendor. Por sa vërtet është, themi kështu, e qëndruesh me kjo tema që kthehet hera herës në diskutim rreth marrëdhënieve të Kurtit me SBA-n, pra këtu opozita shpesh herë ngrit këtë si shqetësim nga ana e saj, është më shumë në atë diskursin opozitar apo vërtet ka diçka të besueshme në atë drejtim si kundër replik të ndryshe mbase kryetari i kuvendit Konjufsa dje tha se nuk mund të na quani anti-amerikan derisa kërkojmë më shumë për shtetin, pra si kundër replik ndaj akuzave të opozitës rreth koordinimit të SBA-s për veprimet në veri të vendit. Më së paku do doja që një qeveri të Kosovës ta quaja anti-amerikane. Unë personalisht po flas, sepse ne nuk e kemi problemin me Albin Kurtin, ne kemi problemin me Servin. Dhe Albin Kurti definitivisht duhet t'i lej kritikat ndaj opozitës. Opozita është duke e bërë punën e vetë, i ka ofru mbështetjet plot Albin Kurtit në raport me Serbin, ose me zgjidhjen e problemeve që i kemi me Serbin. Prandaj, absolutisht nuk do doja në asnjë formë dhe në asnjë rrethon që qeverinë e shtetit tonë, nga kush do qoftë që u diqet, ta quajmë qeveri anti-amerikane. Por,
sjelljet e Albin Kurtit dhe kabinetit qeveritar, deputetëve të majorancës, janë të pakuptueshme dhe janë friksuese për qytetarët e Republikës Kosovës. Arroganca e tyre, fjalori tyre arrogant ndaj ambasadave të vende mike që operojnë Kosovë. Fjalori tyre ignorus ndaj Shtetet Bashkuarat Amerikës dhe Bashkimit Evropian është për të friguar. Kështu që unë uroj dhe shpresoj që Zotri Kurti ta ndroj kursin e komunikimit, jo për opozitën, po për Kosovën. Po, ju kemi tani vetëm me zë, na u ka ndalë pamja kamera, zëja Musliu, nëse mund të rregullojmë. Thatë, ndër të tjera, se këto veprime po bëhen edhe për interesa partijake, ego. Çka nuk kuptoni me këtë? Në farë mënyre aksion me fokus gjithësisht interesin partijak votat, keni këtë theks që thuani se po e bën, tani vetë vendosin në pushtet, e për çka janë kritiku dhe ish kryeministrat e tjerë, se Sahar ju ka rënë base pak populariteti, ka ndërmarë diçka në veri të vendit edhe për shpërqendrim të vëmendjes, pra nuk do të ishte diçka e re nëse do të ishte e tillë. Kosova më së pakti ka nevojë sot për një qeverisje diletante, siç e